Shqipëria ka hapur sot grup kapitullin e 4 të negociatave me Bashkimin Evropian. Ky zhvillim u trumbetua me të madhe nga kryeministri Edi Rama, duke e cilësuar si një arritje të madhe në rrugën drejt BE-s. Kapitulli në fjalë ka të bëjë me agjendën e gjelbër dhe ndërlidhjen e qëndrueshme. Mirpo ajo që nuk na thot kryeministri është fakti se grup kapitulli i fundit është ende i bllokuar. Për të qenë më korrekt, deri tani janë hapur grup kapitulli 1, themelet e demokracisë, hapur në tetor 2024, grup kapitulli 6, marrëdhëniet e jashtme, hapur në dhjetor 2024, grup kapitulli 2, tregu i brendshëm, hapur në prill 2025, grup kapitulli 3, rritje konkurruese dhe përfshirëse, hapur në maj 2025, grup kapitulli 4, agjenda e gjelbër dhe ndërlidhja e qëndrueshme, hapur në shtator 2025. Kapitulli që nuk është hapur ende është ai mbi burimet, bujqësinë dhe kohezionin, pra grup kapitulli 5, që në fillim të këtij muaji pamfleti paralajmëroi se Bashkimi Evropian e ka bllokuar këtë grup kapitull për shkak të problemeve me fondet për bujqësinë. Qeverisë shqiptare i është kërkuar një raport sqarues paraprak për çështjet e bujqësisë, përfshirë edhe administrimin e fondeve të BE-s. Në bazë të këtij raporti do të vendoset nëse do të hapet apo jo grup kapitulli përkatës. Sipas mediave ndërkombëtare që kanë pasqyruar aktivitetin e sotëm, plani është që ky kapitull të hapet brenda vitit, por duket se këtë e ka në dorë qeveria shqiptare. Një ditë më parë pamfleti raportoi se në Tiranë do të vijë një grup special nga Bashkimi Evropian, i cili do të verifikojë nga afër nëse qeveria ka ngritur mekanizma kontrolli për fondet që vijnë nga Brukseli. Shqipëria dhe Mali i Zi si vende kandidate për në BE po marrin tashmë fonde nga BE-ja. Ne duam të zbulojmë se si monitorohen këto shpenzime dhe të shohim vetë ndikimin e parave në terren. Për të pasur një pamje gjithëpërfshirëse, do të takohemi jo vetëm me zyrtar, por edhe me përfaqësues të shoqërisë civile, tha kryetari i delegacionit Niklas Herbst përpara nisjes së misionit. Grupi do të zhvillojë takime në Mal të Zi dhe në Shqipëri në datat 16 deri 18 shtator dhe më pas do të dalë me një konkluzion. Zhvillimi i sotëm nxjerr zbuluar edhe kryeministrin dhe ministrin e jashtme, të cilët në korrik pretendonin se Shqipëria ka hapur grup kapitullin e fundit me Bashkimin Evropian, por në fakt BE i ka kërkuar Shqipërisë të paraqesë pozicionin e saj, ku ndodhet me reformat, çfarë planesh ka për të ardhmen, si menaxhon fondet e BE-s, si qëndron me standardet e me radhë.